Nderuar shikuesi, ne kthehemi debatit në pjesën e tretë të fundit për sonte, por debati nuk ka përfunduar në asnjë sekondë, as sekondat e publicitetit tu, ne kemi vazhduar në VMC, por unë po rikthej te zoti Sulo që ka qenë pak më i heshtur sonte, edhe po ju rikthej tek rruga e shpresës. Zoti Sulo, a shihni realisht shpresë me këto ditë që ata kanë parë shpresë tek ajo rrugë? Çfarë bëhet me opozitarizmin e fokusuar vetëm aty, te ajo që dukur kishte emërtesën si rrugica e Salës? Rruga, korrigjoj, jo rrugica. Ashtu thuaj. Lehet korrigjoj rruga. Rrugica është më e bukur. Jeni krejtë lirë, më korrigjoni se nuk është kaq tragjike. Ai më kam ndjekur për këtë që thoni ju, domethënë që tani mbas izolimit në arrestpije të Sali Berishës, kam ndjekur më me vëmendje se zakonisht pjesën tjetër të opozitës. Ka kaluar pa vëmendje, kjo është problemi jon mediatik i medias. Disa denoncime për mua shumë të forta të në selinën e Partisë Demokratike. Belin Kliçi, mos gaboj ka qenë Luciano Boçi që ka nxjerr vendimin e, jo, ka qenë një vendim i vendimi KPK-s, Komisionit Pavarur Ivi Kaso. Ivi Kaso. Por ka qenë edhe zoti Boçi në një komunikim me gazetarët. Gjyqin ka qenë tre, do t'ju atë. Kam qenë edhe në një. Ka qenë zoti Noka. Për Karlo Bolinën, për edhe për patjetër. Anira Dera që kanë tjetërsuar. Prandaj shikoj, vahet ne kur Karlo Bolinën i ka dalë komshi familjes së Begeja. Nuk ka prap sfolur. Nga Italia komshi. E respektojmë zotin Sulo. Komshi me familjen Begeja. Pra, e kuptoj që keni entuziazëm këtu, por do të rikthej fjalën tek. Apeli Vetingut thoshte se u mbasin lajmet. Apeli Vetingut thoshte për gjyqtaren që basi e kishte rëzuar, kishte kalu veti në shkallë pare, kishte rëzuar apeli. Ne arrova jemi një gjyqtare sani, e cila ka në apel, kishte këthyre... Blerina Muqo, e famshmja... Blerina Muqo. Nuk i kemi kaluar, famshmja rinda, se të gjitha kanë qenë lajme si denoncime dhe konteste të opozitës së rritë e medimit. Nuk flasë do të më jo, do të komunikojnë në bashkë. Mi i këmë filli, ideja është këtu që... Po shko, a i nuk është lajmë që... Filin e Arionit mos e lëshoj. Ta lëshojmë atë. E bëre filibuster unë, Lencov. Jo, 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 po pëse me ishte shumë e bukur kjo. Pra, po, pra. Fili e rjo. I koncentrojmë minutën. Këto janë minutën e fundit të debatit. Jo, jo, jo. Voj banalizëm përmesore për te i filit të arjoni, tek mendimi. Jemi të vendimi i përvullin e Partisë Demokratike që kthehet çështja nga apeli në shkallë të parë. Se po ta kishte ndarë apeli, kishte mbaruar çështja. Dhe çfarë i thoshte apeli i Vetingut zonjës gjyqtare. Ke futur palën e zotit Alibeaj në proces pa e merituar. Një palë e cila nuk është me ligjë. Një, të lutem në të. Dhe të mendosh që ka shkuar gazbardhja të... Nuk ka, më së shumë pa tjetër shumë tjetër. Pa tjetër, më s'ka lidi, unë të të drejtë, ku është vulla. Pra ndaj është heterogjene kjo tavolin, por lejojnë e cilas dërë në fund. Son ti organeve drejtësisë re? Po mërë po jo, thash. Jo, po më po, si që puar tjetër. Që kësë pak po bërë namin. I beson? Po po jo. Bravo të qoftë. Dale se s'kemi pagja akoma. Dale ati funksioni që thot. Dale se s'kemi pagja akoma. E të gjëmë dire në fund. U s'flas me bëgjë. Me gjithë se ju i bëgjë një pyetje, zoti Sulo. Logike pas. Jesh më të ndërë. Logike pas. Që droni tek vendimarja, apeli Partia Demokratike. I thot që i ke futur kote të Alibeaj në Sipal, me zonjë. Një palë e cila nuk është palë, po. Kje ke futur, në vetëve dhe pasaj gjithë procesi ka qenë kodë, dhe është iku, dhe për te u shkarkua. Dy, dhe u shkarkua. Vetëm për te. U shkarkua gjyqtarja. Vetëm për te. Pra drejtësia funksionoka. Më kaloj mua. Pra drejtësia se ka e ka funksionoka. Jo, ajo bëjt dëmin. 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 Ajo bëjt senatori Fierit, vendimi gjykatës. Mbasi është për ngarkonte, do me thënë, vendimi për me pjesën e dënimit zotin Koka dhe gjitha ta që janë brënda, thoshte, zotrinj, këtu keni lënë pa e tuar, mënyrën si janë dhe parat, mënyrën e tokës, mënyrën si financa, si Ministre e Financave i ka lëvruar këto para. Pra që nga ministri dhe të Armando Subashi. Shvendim që ka dalë në izbardhur e keni në Partinë Demokratike këto kohë.
parë dhe lexuar edhe transmetuar e kemi. Zonj, të kryetar të bashkive pra. Kryetar të bashkive. Tekstualisht kryetar të bashkive. Për tokën, janë gjëra të rëndësishme këto. Se le të themi sa ka si po funksionon paku. Se drejtësia është këto muhabetet tona në parlament, nisi janë po. Tek pyetja për të bërit opozitë, opozitarizëm. Lidhen shumë. Sepse skakun e kanë bërë temë me herë të tjera, me qindra herë. Ja mund të drejtësia politike, pra kjo është. Po lidhen shumë gjëra, se pyetur për opozitën e Rugicës Salës. Un po them opozita që si po funksionon pas izolimit Salës. Pra ju po më thoni që edhe pas izolimit Sali Berishës opozit nuk po bëhet vetëm poshtë balkonit të tij, këtë mëson. Sigurisht s'po bëhet vetëm aty. Tre, ka koma. Atë finalizohet darkë për darkë, po gjithë me bujetari bashkis, bashkia e Tiranës, ka marrë me qira makina gjatë pandemiz nga firma inceneratori Tiranës, nga Klodian Zotë dhe Mirel Mërtiri, zonë. Me letra. Skapi nuk i shef këto. Këto makina. I shef skapi këto. Këto makina e marrë me qira nga firma e ministrit që u bë para 5 ditësh. Altin Dumari i ka fshirë në digonjë. Zonë. Zonë. Këto janë të gjitha lajme që ne kemi transmetuar në këtë ekran. Zonë njëri për janë alarë, ati pse? Se të shi kuna është, për këtu është bërë një Dumar, një Dumar vrasës. Në mbarova unë, aji që ishte në Elbasan, dhe një Dumar tjetër vrasës politikë. E kupto ku çfarë kjo është Shqipëria? Këta janë dy dumanët? Po, këta janë dy dumanët. Alba Mbarova, pra. Sot është një vrasje politik i opozitës tjetër vrasës si media. E vendosim teleskopin dhe fokusin ndezim drita te Rugicës Salës. Sigurisht mund të themi, po ti ka pak njerëz. Po ç'a bëhet kështu? Ma ç'a janë ata të lodhur pak njerëz? Ka pak njerëz se janë këto veprime që thash unë. Ka pak njerëz se kjo opozit është lideri në burg, në RSP. Kryetari opozit i partisë së dytë opozitare në Etim, bashkëshortja e tij në Etim, me diun e gjykat, Beleri në burg. Dhe ju thoni se në këto rrethana po bëhet mjaftueshëm opozit. Pra, çfarë të gjithë? Dumani është vrasës politike i opozitës. Por ju më folët për disa rrethana. Dhe është mirë se ai vrasi. Vrasi unë e dhe imazhin e opozitës. Unë të fola për një opozit që ngre zërin dhe rezonon në shoqëri, denoncon shoqërisë, thotë se ja ku je. Tani shoqëria, qofse këto, prandaj thash, media ku e vendos fokusin, teleskopin ku i ndezin dritat e skenës. I merr i fut xhep shoqëria, ose shkon në shtëpi, ul kurizin, se thotë me hiq nga puna. Kjo është media që ka projektorët gjithandej, po zoti Ilaza si është. Jo, ç'do ta thosh, Alba, ky është debat tjetër. E jona. Un mendoj që rruga e vetme e shpresës së shqiptarëve dhe për mua, ndryshe nga zoti Sulu, është rruga e spakut. Vetëm aty ka shpresë? Vetëm aty. Të vetmet lajmet politike që mund të vinë për shqiptarët është spaku. Po a mos rrezikojmë kështu ta shohim si një republikë drejtësie? Të lutem. Lufta dhe një politikë e cila ndërtohet të bëhet nga drejtësia me dy opozitave me drejtësinë, nuk e kishim me kush emision tjetër. Edhe një emision tjetër. E dëgjojmë dhe respektojmë fjalën deri në fund. Koncepti i skuadrës së drejtimit. Vetmja rrugë e shpresës që un kam besim, nuk është rrugica e Salës që thoni ju, është rrugica dhe rruga e spakut. Dakor. Atë shefin tonë që merr 4 sekonda mbarojmë atë 4 vila atje, 4 vila këtu. Po, edhe për atë. Edhe për shefin. Qofse patjetër. Dakor. Pra e vetmja shpresë edhe një që kanë shqiptarët në këtë moment politik që po flasim, është spaku dhe lufta ndaj korrupsionit shumë partiak ndaj të cilit ai ka filluar. Në qoftë se ne gjykojmë që spaku duhet të etoj njëkohësisht Edi Ramën, Lul Bashën, Ilir Metën, Sali Berishën, Erion Velin, ju janë të gjithë opozita, janë të gjithë opozita se këta janë të hetuar, këta Rama, Basha, Rama, Basha, Velin, janë të hetuar. Kadet vazhdoj, të ka mundësi, aty do dalë. Në qofë se ne pretendojmë që ta konsiderojnë spakun si drejtësi që funksionon, vetëm qofë se jeton këta një kosish në të njëti moment, në të njëti në orë, zullu në kemi shumë ka të gjithë në orë, një orë visë. Vjedhja me marë, një sekund. Jo, reagim të Si to mirë, mos si to gabim. Po jo, mos si to vafare, unë po them, e vetëm ja rrugë e shpresës për shqiptarë dhe për mua është spak. Për këto arsye që thash, pse, kam një pjesë, shpesh herë e kritikojnë, ore, ky Altin Dumani, ka 20 vjetë Shqipëri prokuror më. Pse si ka bërë gjë këtyre liderve politikë? Sot kemi ndryshim tjetër. Kemi një Altin Duman që nuk lë seli ndërkombëtare në Shqipëri pa i dhënë mbështetje dhe pa e pritur duke filluar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Me qenë se ka 20 vjetë mjetës, pse është pengesë Altin Dumani? Edhe njërë, ka 20 vjetë Dumani prokuror më.
Ska qen ai pse pikërisht tani kryetari i krimeve të rënda do marrësi. Pse pikërisht tani fillojnë ndaj kryetarit të krimeve të rënda? Sepse tani kemi ndryshim. Kemi Altin Dumanin me mbështetje të fortë të BE-s dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Që është realiteti që po ndaj kryetarit dhe kjo tregon me fakt çdo ditë nga pritjet që bën Zoti Dumani. Dakor, po patjetër, patjetër nga kafet, nga kafet. Pritja më famoze ishte Niko Mesin. Sot më sot sa kishte pritje për mbështetjen ndërkombëtare. Pritja më famoze ishte Niko Mesin. Tjetër, hajde bëjmë këtë edhe një herë. Hajde bëjmë. Kjo është lekcion tjetër. Edhe një herë. Të vetmin, i vetmi me që tha opozita shpresës. E vetmi opozita shpresës ndaj kësaj qeverie për mua është SPAK-u. Pra, opozita bëka vetëm drejtësia. Patjetër. Zoti Noka? Sepse koha juaj dhe ju lutem koncentroni sepse jemi në limit të kohës. Ajo që tha zoti Iliazaj nuk është. E dëgjoni zoti Iliazaj që është si opozit SPAK-u ndaj Altin Dumanit? E dëgjoj zotin. Ju vjen keq? Po, Alda të kuptohem, jo opozit në kuptimin se që mund të shkaktojnë ndonjë gjë. Besoj se jeni kuptuar shumë çështje. Nuk vjen keq. Pse? Sepse është e njëjta çështje që ka edhe Rama. Po nuk mund nuk unë kisha asnjë dyshim për këtë që thon ju. Por çfarë ku është realiteti? Sot ka vetëm një rrugë tek e cila ka filluar të ndizen drita të shpresës. Dhe është ajo rrugës poshtë balkonit të Sali Berishës. Sot ka vetëm një rrugë ku mblidhen njerëz të lirë që dëshirojnë të ndërtojnë një Shqipëri demokratike. Dhe është ajo rrugë. Sot ka vetëm një rrugë ku ata që janë kundër diktaturës, po kanë filluar të mblidhen dhe të grupohen. Dhe është ajo rrugë. Sot ka vetëm një rrugë. A mjafton vetëm ajo rrugë dhe për sa gjatë do të vazhdojë ajo rrugë? Gjithkund. Nis gjithkund në çdo vend. Rrëzimi i regjimeve ka një piknisje. Ajo është piknisje, do zbresin gjithkund. Nuk do të ndalojmë vetëm aty. Cila është agjenda juaj për zbritur gjithkund? Mosbindja civile nuk ka butona. Ka. Jo, mosbindja civile etapa. Ka planifikim dhe agjend. Ka etapa. Neve unë këtë po ju them, aty po nis. Aty po nis, po ndezet një shkëndij shpresë, sepse jemi të gjithë dëshmitar. Në Republikën e Skapit, ku opozita është targetuar për të likuiduar e gjitha dhe për të ngritur në piedestal regjimin më kriminal, më korruptiv që ka patur ndonjëherë Shqipëria, as regjimi i Veroçës nuk ka qenë kaq kriminal dhe kaq korruptiv. Nuk ka qenë. Sa që është regjimi i Tiranës, tani duhet shqiptarët. Po pse po vritet shpresa? Pse po ikin shqiptarët? Sepse është ky regjim. Dhe Skapi ç'po bën? Po bën gjithçka ta çimentoj. Kush? Unë e thashë që me krimin elektoral, shenjat e para Shqipërisë dhe shqiptarëve ju a dha Skapi. Amnistoi krimin elektoral, dosjen 339 dhe 184 dhe i dha rrugë të lirë Edi Ramës, bëj çfarë duash me zgjedhjet, ti mbretëro. Edhe i dha goditën e parë pluralizmit dhe demokracisë. Tani pra ju, po asgjëson, ja lëshuat perdet SPAK-ut kaq shpejt. Po, dhe tani ç'po ndodh? Tani është turu për të likuiduar gjithë opozitën. Dhe regjimi Skapje të gjithë vetëm për të likuiduar opozitën. Aty po lind. Zoti Noka, aty po lind një rrezik. Në momente të caktuara që SPAK-u ndoshta është turur të likuidoj këdo që ka bërë shkelje jo, parregullsi, ka shkelur ligjin. Ja ta them unë. Jo? Ja ta them unë. Ta them unë zonj, pse jo? Momenti që janë publike 5 kërkesat për senatorin e Tiranës me firmën e Erin Veljaj. Dhe po të shikoni ju tani dosjen e senatorit të Tiranës. Nuk keni përgjet asgjë kundi jemi në Veliet dhe këto shkresa janë zhduku. I ka zhduk Altin Dumani me Skapin. Sot tani fal. Kjo është një akuzë rënd. Është e vërtetë. Debate kemi bërë dhe kjo është e vërtetë, është e vërtetë. Kush u ka thënë që janë zhdukur dosjet? Shkoj gjej. Dosja e senatorit të Tiranës vazhdon të jetë në hetim. O zonj, nuk po them dosjen. Në dokument, në gjithë dosjen që janë arrestuar gjithë ata në punës së Bashkisë së Tiranës, që dosja e senatorit, ti nuk ke asnjë dokument me emri dhe me firmën e Revelia që janë bërë publike. Prit, 5 kërkesa. Po u a them për të katërt në erë, dosja e senatorit të Tiranës vazhdon të jetë në hetim. Zonj, kjo edhe si pa zotit Dumani publik. Zonj, deklarat publike. U a them për të katërt në erë. Që? Është në Burg një zonjë, si nuk ja kujtë emrin, nga ato aty, e cila ka kundështuar e senatorin, ka firmosur, nuk ka pranuar të firmos, dhe ka bërë shënimin për dhe është Burg, pse? Sepse duen ca. Po nuk e dim se cila do të jetë lista finale e atyre që do të jenë në burg nga kjo dosje. Zonja ka mundësi. Sepse hetimi vjen. Për sa zonj, për sa kohë në atë dosje nuk përmendet as Edi Rama dhe as Erin Veliaj, atëherë. Këtu ne ka ju keni shuar një asistencë në SPAK, Partia Demokratike, zoti Kolliçi me emër dhe figurë, e cila ka në mos gaboj diku 900 faqe dosje fundit. Po. Dhe ato nuk besoj se janë të zhdukshme.
ose të kontestuash. Ato nuk zhduken. Ato janë prova me cilat ju keni mbështetur punën e SPAK-ut apo jo? Po, po, ne po kërkojmë drejtësinë, jo mbështetim punën. Se ne e keni ndihmuar. Zonj. Zonj, të lutem. Sot edhe më nuk ka njëri të lutem. Është pa kontradiksion të flamur se këtë e quani organizatë kriminale, këtë e quani denoncime. Ta them unë, po ta them. Po jo, sepse ja çoj ligjit unë nga çoj atë. Po dëgjoj. Ah, ja çoj. Edhe dëgjoj po ti të mësosh të. Tani po themi. Jo, po tregoj gjëtu. Jo, më duket si kontradiksion. Po le, ti të duket shumë gjëra, po s'ka gjë. Ju e quani organizatë kriminale këtë e denonconi. Ore, rregull ti jeni i Ilir Meramit, nuk ka punë me ty, po flas me gjyqtarin. Tani ku është çështja? Unë Ilir Meram. Zotri, për sa kohë inceratori i Tiranës nuk ka nuk ka paradrejtësisë pronarin, ideatorin dhe realizusin konkret që ka emri Reu Veliaj, drejtësia këtu është presim që të mbyllet dosja këtij inceratori. Për sa kohë, fakt, për sa kohë ato vendimet, 17 vendimet fap që u morën për inceratorët, ai bonusi që i dha kompanisë së Klodia Zotës dhe Mirë Mërtit, akoma pa u krijuar, se duhet prit prit. Po ku di ti që s'do ndodhi? Ata mbaren. Po më po të bëj një pyetje. Di unë që ajo që po të doj ti them zotit Nohën. O zoti avokat, të lutem. Kush është avokati? Avokati Ramës. Tani të them unë. Unë po them Rama do e tohet ti po thua do të bëj. Tani më thon. Unë po them Rama do e tohet ti po thua do e tohet. Ne ti jam gjithë mua tani. Jo unë. Dëgjoj. Unë jam prokurori. Le prallat. Le prallat. Po po. Gjithë prallat. Ore, a kuptoni ju çka ndodh? Ky skapi ç'po bën? Ore është dhënë bonusi me vendim qeverie, një kompanie që nuk ekziston. Dhe askush sot nuk është para drejtësisë për atë. Pra, është dhënë bonusi, kompania është krijuar të nesërmen. Do japin llogaritë të gjithë flamur, të gjithë. Jo, jo. Nuk ka. Për sipas të gjithë kanë bërë llogaritë. Dhe ndërkohë fal. Ndërkohë ka një ngutje, ndërkohë ka një ngutje. Ka një ngutje. Profecive kjo fjalë. Ka logjikë se është për ta arrestuar me gjithë. Ju lutem, më dëgjoj. Ka një ngutje për ta arrestuar. Opozitën për të burgosur. Ju montua dosja Sali Berishës pa asnjë pak të provë. Undaluar në kundështim me kushtetutën. Undaluar në kundështim me kushtetutën. Undaluar në kundështim me kushtetutën. U bë gjithçka. Ju dha masa e dytë për të ndaluar takohet dhe të bisedoj me të tjerë. Ndërkohë që të bisedoj me të tjerë, ndërkohë që nuk ka bazë ligjore. Në rast se skapi thotë që i referohem këtij njeni dhe del Altin Dumani dhe thotë po unë kam thënë. Po çfarë je ti? Prokuror politik je ti? Ti, unë më po e them prap, dy duman sot Shqipëria ka. Një duman vrasës ordiner dhe një duman vrasës politik. Zoti Noka, kjo është Shqipëria sot. Me qëse dole të pengimi i kryetarit të rithemelimi, zotit Berisha, i cili sot është në arrest shtëpie, a ju ka ndryshuar dhe kondicionuar të të bërit opozit fakti që zotit Berisha është izoluar? Ne po bëjmë, që që shikoni ju, bëjmë opozit nga mëgjesim darkë. Dhe darkën e kemi të vetëmja gjë që është e kushëzuar është darka. Darkë ne mblidhemi ke rruga e shpresës, por gjithë ditën që keni parë ju, ne jemi duke bërë opozit, dhe denoncime, pra, aksion të gjitha. Dhe fokusi nuk është vetëm aty, për fund, zotë Evangeli, më thoni, ju a e shihni shpresën në atë rrugë, dhe çfarë bëhet me opozitën nga sot e tutje, të të bërit opozit besoj keni ndjekur me shumë vigjilencë në këto ditë edhe poshtë balkonit Sali Berishës. Çfarë nga sot, zotë Noka na premton që mos bindja civile do të zbresë dhe ka një agjend e cila do tjetë në agravim e sipër. A zgjidhet kështu dhe është kjo forma më e mirë në këto kushte ku janë? E mendoj ndryshe sepse receta jepet në kushtetut. Magjia e demokracisë është kontrolli dhe ekuilibri mes pushteteve. Sot, me të gjitha shenjat, pavarësisht problemeve të panumurta që ka, sistemi i drejtësisë është një pushtet real në Shqipëri. Është duke i ngulur gozhd mbas gozhde në arkivol parlamentarizmit në mënyrën më të gabuar të mundshme, besoj, nga opozita dhe në intereset e Edi Ramës. Edhe ati nuk i intereson parlamenti. Por nëse Edi Ramës, pavarësisht se e kontrollon shumicën e tij, i duket humbje kohe e vajtura në parlament, opozita heq nga dora një nga armët më të rëndësishme të saj. Shpresa ku është për me shpresën që të shkojnë ata në ekzekutiv nesër. Por duke sulmuar parlamentin, duke mallkuar drejtësin të personifikuar tani në një personazh si Altin Dumani, shpresa vdes. Këta janë nisur në katë të kundërt me shpresën. Ke rruga e shpresës në katë të kundërt. Do të duhet të bënin krejtësisht të kundërtën. Do të duhet i afronin mbështetje të pafundme atij institucionit
që ndodhet ke rruga e Burgut. Ati institucionin që u ka burgosur liderin. Sepse. Që u ka lërë kryetarin e partisë në arrest shtëpie. Këtë po thonë. Një minutë. Sa objektive do duhet të jetë një opozit dhe disa përfaqësues politik për ta bërë këtë që thotë? Ka të bëjë me objektivitetin, por kjo ka të bëjë me objektivitetin në këtë rast. Kjo ka të bëjë me kryetar në arrest shtëpie. Kjo ka të bëjë me vendimin e njeriu që është kryetar i asaj partie, i cili do të duhet të sakrifikonte egoizmin e tij proverbial dhe të thoshte: unë e konsideroj veten të pafajshëm. Unë e konsideroj masën e detyrimit me paraqitje dhe bllokimin e pasaportës antikushtetues. Por unë do të shkoj të luftoj brenda për brenda sistemit, sepse nuk ka asnjë shans tjetër, asnjë rrugë tjetër. E mbështes deri në fund. Por kjo nuk ka ndodhur dhe jemi para fakteve të tjera të evangjelik, kështu që duhet ta realizojmë realitetin. E mbështes pafund punën e spakut se do të duhet ta bënte. Secili nga këta kshu e mendon, ëh? Po tjetër gjë thon në publik, sepse spaku i mirë është ky që po godet Berishën. Duke mos u ndar dot nga Berisha, besoj si çdo njeri i politikës që nuk është në sinkron se çfarë thotë, çfarë mendon. Mallkojnë instrumentin. Kështu që e thjesht fare. Në drejtim të kundërt me shpresën. Magjia e demokracisë është ekuilibri dhe kontrolli i pushteteve. Njërin e mallkojnë, tjetrin e gozhdojnë, ke i treti thon nuk arrin dot me vot. Kështu që sipas këngës së hershme Selanike ta të pjet, Selanike ta të pjet, siç ka qenë do të jetë dhe në mandatin e 4 të pamerituar të kësaj majorance do të vazhdojmë të flasim po për të njëjtën histori. Zoti Noka nuk reagoi, Zoti Noka tha mandatin e 4. Alba, të lutem një pyetje, majoranca që përbëhet nga PS plus PSD. E dëgjua se foli për mandatin e 4. E kaluat pa zhurmë. Zoti Noka nuk është i vëmendshëm madje. Jo, jo. Nuk është merr se unë. Nuk ju shqetëson? Jo, thash më shqetëson se të di. Pyetam, pyetje. Lorenci është një mbështetës i regjimit dhe nuk është asgjë tjetër. Unë nuk prisja që Lorenci mos e thoshte këtë. Po mirë, më fal të lutem, se jemi kaq afër dhe nuk dëgjojmë. Ka shiu tragjike është kur flet për mandatin e 4 të Tiranës për ju? Ku e pe mbështetjen këtu? Pastaj ajta diskutojmë çështën e regjimit. Jo, sonte nuk kemi rinë në limit të sekondat e fundit zot evangjeli. Zot disi është kjo punë zot. Është tragjike që është kjo demokracia shqiptare. Kur i tha nui kur që ka ngrënë. Tash kjo që ka ngrënë klyshët Luani, u mendua tha s'kishi bënde Luanit, tha dashi, tha dashi, tham ka parë vëngër një dyer, ai mi ka ngrënë, po ja tregoi un qefin. Luani është tjetër kush dhe këta thonë arrestoi Saliun Edvini. Ti mësoj gjë. Nga Luani që ta din, po trembet, po trembet dhe gjithë. Dhe ti nuk i shef, ti të bësh. Edhe ta vonë do të aksojnë dhe gjithë. Një tufli e që janë shuar kësaj Shqipërie. Jo më rëzë këtë, gjo. Një tufli e që janë shuar kësaj Shqipërie, e hajnë dhe shkatrojnë, që kanë azjesuar votën, po për të themun, që kanë dëshirë për ditë dhe për vjetë. Të flasim se shumë i lumtur të bëjmë që Edi Rama ka instaluar një regjim kriminal dhe ka zgjuar votën. Do të rikakoj pas sa ditësh maksimumi pas sa javësh. Sonte do të bëhet ajo që është të bëhet mbret Edi Rama, vazhdo. Zoti Noka. Jo, jo. Ti je duke luftuar, por ti je luftuar vazhdimisht dhe po lufton për çdo mandat i tij. Zoti Noka, se ti je shumë i lumtur. Jemi në parlament. Pa Ramën mbret. Nuk do ta shohësh. Bëhesh bashkë me mua. Nuk do ta shohësh. Të pamundur. Zoti Noka. Që ai të mos e marr mandatin e 5. Ti po pamundurën duke studuar dikon. Pozicionin e do të akuzoni si kukulla e dikujt, por këtu nuk ka gard, duhet ta ndërpres unë sepse kjo zonj, ka jo zonj, nuk ju akuzoj asgjë, un po akuzoj vetëm Zotin Vangjeli. Zoti Vangjeli është një adhurues. Po mos më kësaj masakre. Jo, nuk kemi në debatin, por debati ka adhurues i këtij regjimi. Pavarësisht se herë pas here përpiqet të bëjë një piruet, herë pas here, por ky është një adhurues i njohur tashmë për vitesh, edhe i Edi Ramës, edhe i regjimit. Tani tani edhe dhe këtu tani unë duhet të mbyllim debatin për të ritakuar sërish sepse garda ime janë kamerat dhe audienca. Policia civile do të jap efektet e saj. Kur? Keni për të marrë. A keni një datë? Në fund? Në mos mbas 5 vjetëve, në mos mbas 5 vjetëve, mbas 15 vjetësh. Respektojmë kohën televizive publike, unë ju falenderoj që ishit pjesë e panelit sonte, të nderuar shikues. Ky është debati për të mbrëmjen. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Ritakohemi nesër me debatin në orën 20:30 minuta. Deri atëherë nga unë Alba Lishani, natën e mirë.